Dega lokale e Partisë Demokratike të Korçës po ndjek me shqetësim situatën dhe problematikën e 10 familjeve në fshatin Floq, të cilat mbeten të pastreja nga tërmetet e qershorit. Edhe sot, pas 6 javësh, banorët e prekur nga tërmeti janë në mëshirë të fatit, sepse kanë fatin e keq të qeverisen nga ata të cilët zhvatin pa turp dhe limite, sidomos më të doptit dhe më të pamundurit. Sot, banorëve të Floqit nuk ju mungon vetëm shtëpia, më shumë se kaq, ju mungon dëshpërimisht shpresa se një ditë të afërt do të kthehen në rrjedhën normale të jetës. Më të dëshpëruarit mes tyre janë ata që fatkeqësia i çoi të besonin për pak për rallën kryeministrore se deri në shtator do të përfundonte rindërtimi i të gjitha shtëpive. Dhe në fakt, nuk ishte asgjë më shumë se propagandë cinike dhe çnjerëzore që Bashkia e Korçës po përpiqet ta mbuloj me llaçin që po hedh mbi ca oxhak në përlagjet e qytetit. Se për një kryetar bashkie, si zoti Sotiraq Filo, i refuzuar masivisht në monovotimet e 30 qershorit, që shpërdoron miliona euro për kulla, qytete imaginare fëmijësh, qendra të kulturës dhe artit ndërplanetar, është normale që ndërtimin e shtëpive nuk e nis nga themeli, por nga oxhaku. E vërteta është se në Floq nuk ka filluar dhe as ka gjasa të filloj rindërtimi i shtëpive, dhe po të filloj vetëm nëse shtëpit janë prej kartoni, ndërtimi i tyre mund të përfundoj deri në shtator. Si që thuhet, pritet që një fondacion i huaj do të nisë ndërtimin e njërës nga 67 shtëpit plotësisht të shkatruara në Floq, por vetëm kaq, shteti dhe bashkia nuk duken askund. E vërteta është se nuk po bëhet asnjë lloj transparence se ku dhe si do të gjenden fondet për faturën prej 2.1 miliard lekësh, që është më e kripur se gjiza e bagjove që Filo dhe Rama provuan gjatë fundjavës në Korçë. Dega lokale e Partisë Demokratike të Korçës i bën thirrje kreut të bashkisë të ushtrojë përgjegjësinë që ligji i ngarkon deri në përfundimin e mandatit aktual të tij për përshpejtimin e procesit të rindërtimit të shtëpive në Floq dhe fshatrat të tjerë të kësaj bashkie pa ardhur pjeshta. Zoti Filo, ndërsa ti i kalon ditët e nxehta në tavolina relaksi me deputetët të promovuar dje nga hiçi dhe sot të rënë nga vakti në shkollën e Floqit, mbi 80 bura, gra, të moshuar, invalid dhe foshnja të sapo lindura, mbijetojnë mes bashkjetesës kolektive, mungesës ujit dhe kushteve minimale të jetesës. Ju falenderit.